Ditën e sotme kujtojmë një shenjtore shumë të madhe, shënmarinë e Egjiptit. Kisha e ka vendosur këtë të diel për të përkujtuar këtë shenjtore, sepse ajo është një shembull i jashtëzakonshëm i pendimit. Ne e fillojmë triodin pikërisht me këtë fjalë, hapmi dyert e pendimit, sepse pendimi është ai çelës që hap derën e parajsës. Nëse nuk do ketë njeriu një pendim, është shumë vështirë që të kthehet. Dhe pendimin e kanë vetëm njerëzit që janë të përulur dhe që e njohin mirë veten e tyre dhe e dallojnë mëkatin tek vetja e tyre. Historia e saj është një histori shumë prekse. E shkruetur nga Shën Sofroni, Patriku i Jerusalemit, i cili e fillon jetëshkrimin e saj me këto fjalë, thotë: "Të mbash të fshetën e mbretit është mirë, por është e nderuar të shpallësh të vërtetën e Zotit." Dhe me qenë se thot në ungjill thuhet që ai shërbëtori jo i denj e fsheu talentin dhe nuk e punoi, nuk e tregoi dhe u dënua, dhe un shkruan Shën Sofroni, nuk mund të rrit dot i heshtur pa treguar këtë vepër të jashtëzakonshme të Perëndisë, siç është jeta e Shën Marisë së Egjiptit. Të gjithë ne duhet ta kemi gojen për të lavdëruar Perëndin. Kështu shkruan Shën Jon Gojarti. Goja nuk është bërë, thot, për shpifur e për të sharë, po është bërë për të lavdëruar Perëndin. Ndërsa ne shpeshherë në ndodhë që për të shpifur, për thashatheme, për të sharë, nuk pushojmë së foluri, dhe për veprat e Perëndis, për të lavdëruar, nuk flasim asgjë. Nëse ne do sillemi në këtë formë, është një abuzim që i bëjmë në gojës tonë. Dhurata e madhe e gjuhës nga Perëndia për njerëzit është pikërisht për të lavdëruar Perëndin. I frymëzuar nga këto gjëra, Shën Sofroni shkroi jetën e saj, që u mbështet në tregimin e murgjve të një manastiri në të cilën jetonte Abba Zosima. Dhe historia është e tillë. Abba Zosima jetonte në një manastir në Palestinë, dhe ai manastir kishte një zakon që mbasi fillonte Kreshma, javën e parë, atë që ne sot festojmë të Ortodoksisë, të gjithë murgjit ishin në kishë, mbasi kungoheshin, merrnin diçka, një ushqim shumë fare të vogël me vete dhe largoheshin në shkretir. Shkonin në thellësitë të shkretirës, secili në një vend të veçantë, dhe ktheheshin të dielën e dafinës. Dhe Shën Zosima, një murg shumë i dëgjuar, i cili kishte shkuar në manastir që kur ishte foshnjë dhe ishte rritur atje, dhe kishte shpenzuar gati 53 vjet në një asketizëm shumë të madh, po ecën në shkretir. Dhe eci rreth 20 ditë. Në ditën e 20, kur po lutej, pa një si figurë njeriu që po i kalon të afër. Në fillim u trëmb, se kujtoj se mos ishte një hije. Pastaj dalloj që ishte njeri. Dhe vrapoj në bazë duke thënë ndalo, se mendoj që ndoshta do ishte një nga asketët e mdhej e që të mëson të prej ti. E duke vrapuar ju afrua, hija ndaloj, u këthuje dhe i thri me emër. I tha atë Zosima, thot, ndalë, thot, sepse jam një grua dhe jam e zhveshur. Në hidhë, thot, pelerinën tënde që të mbulohem e do vite këty. Ai hoqi pelerinën, ja hodhi, ai u mbulua me të dhe ju afrua. Kur ju afrua, atë Zosima i ran gjunjë. Dhe ajo i tha, jo, thot, ti e prit, thot, duhet bie unë gjunjë ty, sepse ti e duke bërë shërbesat e Perëndis çdo të diel në kish, e jam unë që duhet bie në gjunjë ty. Dhe filloi të tregonte historinë e saj pas këmbëngulljes shumë të madhe të atë Zosimës. Dhe historia e shkurtër e jetës saj është kjo gjë. I tha, unë jam nga Egjipti. E në moshën 12 vjeç u largova nga shtëpia, i gënjur, thot, nga disa djemë të ri. Dhe shkoi në Aleksandri. Aleksandria është një qytet shumë i madh, kishte në atë kohë mbi 1 milion banor, e si çdo qytet është shumë të madh, ka dhe shumë rreziqe për të rit. Dhe filloi një jetë të shturur. Dhe u bë prostituta më e dëgjuar e Aleksandrisë, ajsa u bë si simboli i mëkatit për të gjithë njerëzve. E kështu vazhdoi për 17 vjet. Dhe mbas 17 vjetësh pa një grup të madh pelegrinësh që po vraponin drejt portit, dhe nga kurioziteti për ditur se çfarë po bëjnë, i thanë që do shkojnë në Jerusalem për të nderuar kryqin, sepse afroi festa e lartësimit kryqit. Dhe ajo nga nxitur nga dëshirat e saj mishore, e pasi një lloj rasti që shkonte ta shfrytëzonte këtë gjë. Dhe u tha atyre një grupi të ri, më merrni me vete, thotë, se unë s'kam para, thotë, për të paguar biletën, po do ju paguaj me trupin tim.
Edhe bëra thot mëkatet më dha Ananie, edhe kur zbrita thot akoma dhe më të më dha. E ditën e lartësimit kryqit, kisha kuriozitetin për shkuar për të parë. Dhe kur afrova kishës, të gjithë hynë, unë nuk hynja dot tek dera. Një fort se pa dukshme më mbante së mlejonte për të hyrë. Në të qast kuptova përse. Zoti e kishte ndaluar të hynë të në kishë, pikërisht për mëkatet e saj të më dha. Dhe qërtimi i Zotit nuk është vetëm për të na dënuar ne, është për të na shëruar. Prandaj dhe Solomoni në proverbat e tij thotë këtë fjalë: biri im, mos e përbuz qërtimin e Zotit, sepse Zoti qërton atë që i do. E ishte ajo ndalesë që e bëri atë dhe trënditi, e bëri që të kuptonte jetën e saj të mëparshme, sepse asgjë e ndyrë nuk mund të afrohet tek Perëndia. Nëse ne duam t'i afrohemi Perëndisë, padyshim që na duhet pendimi, e duhet pastrohemi nga çdo lloj pasioni të errët e të natës, sepse një zemër që nuk është e pastër, Perëndia nuk mund të qëndrojë dot atje. E ky shembull i dukshëm edhe në kuptimin fizik, pikërisht këtë gjë na mëson që nëse nuk do pastrojmë zemrën, nuk do e shohim dot Perëndin. Prandaj dhe Ungjilli i thot këtë fjalë, kur mëson Zoti, lum zemër pastrit, sepse do shohin Perëndin. Që të shohim Perëndin, e të ndjejmë Perëndin brenda jetës tonë, duhet të fillojmë dhe të pastrojmë zemrën. E kreshma pikërisht është një periudhë pastrimi shpirtëror. Ushqimet janë një mjet, duke të ngadalësuar ato, në ndihmojnë për të fokusuar në pastrimin e zemrës. Qëllimi kryesor pikërisht kjo gjë është pastrimi shpirtëror i njeriu. Dhe e penduar thellë nga ajo gjë, aty pranë ishte një ikonë shënmërisë, e cila sot ndodhet në malin e shenjtë Athos, në shpellën e shën Athanasit, dhe ranë gjujën para kësaj ikone dhe i tha këto fjalë: ti virgjereshtër, nën e Zotit, bëj thot që Zotin pranoj më në kishë, e premtoj që nuk do më katoj më kur me trupin tim në jetën time. Dhe ndjehu diçka si kur lëvizi brenda saj, dhe u ngrit dhe hyri në kishë. Nuk ishte më e forca që e pengonte. Mbasi përshëndeti dhe nderoj kryqin e çmuar, u kthye përsëri tek ikona dhe ju lut të shenjtës t'i tregonte rrugën e shpëtimit. E dëgjoj një zë që i tha: kalo Jordanin e atje do e gjesh shpëtimin. Dhe mbasi pyeti disa njerëz se ku ishte drejtimi i Jordanit dhe treguan lumit Jordan, ajo nis drejt asaj. Kishte vetëm 3 monedha me të cilët bëreu 3 bukë. Ndaloi në manastirin e Shënion Pakzorit që është mbrek të Jordanit. Mbasi u kungua me misteret e shenjta, u nis dhe kaloi përtej Jordanit dhe shkoi në shkretir. E në shkretir thotë kalova vite të shumta. Atë zosima e pyet: sa vite ke kaluar në shkretir? I thot: 47 vjet. Si ja bënje për të ushqyer e për të luftuar kundër atij zakoni që ishte rrënjosur tek ty? Dhe ajo tregon këtë gjë. Për të ushqyer ushqesha me barët e egra që lindin në shkretir, dhe uji është shumë i pakët këtu, pinja shumë rrallë. Ndërsa lufta kundër pasionit ishte e tmerrshme. Për 17 vjet luftova kundër dëshirave që më lindin. Më kujtoje jeta ime në Egjypt. Më kujtoheshin këngët e ndyra që këndonin më atje dhe kisha dëshirë të këndonja. E i lutësha me lotë Zotit që të ndihmonte nga kjo gjë. Mbas 17 vjetësh përpjekjeve shumë të mëdha, Zoti më ndihmoi dhe më hoqi atë pasionin e tmerrshëm. Çfarë na tregon kjo për jetën tonë? Na tregon këtë gjë: nëse ne bëjmë zakon diçka, është shumë vështirë që të hiqet. Prandaj është një gjë shumë e rëndësishme që ti largojmë pasionet e këqija mos bëhen zakon. Në Tiranë kanë pasur një proverb, tiranasit e thonin kështu: është më keq i mësuari se sa i dëshiruari. Nëse njeriu mësohet me diçka, është shumë vështirë që të heqë dorë. Prandaj dhe është e gabuar mendimi që jo, do bëj diçka unë dhe më vonë do pendohem. Do jetë shumë e vështirë. Sa më shumë trashe diçka, aq më vështirë është për ta hequr dhe aq më vështirë është për ta drejtuar. Dhe kjo historia e shënmarisë e Egjiptit pikërisht këtë gjë na tregon. Siç ndejti 17 vjet në një jetë të shturur, ashtu ju deshën dhe 17 vjet për ta pastruar një ky pasion i tmerrshëm. Dhe më vonë thotë gjeta një qetësi. Dhe Zosima kur dëgjoi këtë histori u mrekullua. Falenderoi Zotin për mrekullinë shumë të madhe dhe i kërkoi asaj që të luteshin së bashku. E duke u lutur, pa që kjo ngrit nga toka rreth gjysmë metri.
e duke, kur pak të gjë u trëm, kujtoj se mos ishte ndoj hije, e ndoj ishte një iluzion që kishte, dhe Maria ju këthuje dhe i tha, atë zosima, përse i ke këto mendime, pse dyshon që jam hije, duke ju lutur Zotit, thot, unë rëmbejmë nga i, thot, dhe nuk jam edhe vetë, nuk e kontrolloj më trupin tim, sepse shenjtët shumë të mëdhej, në shumë raste, kanë ndodhur kjo gjë, kanë ndodhur që duke u lutur, janë ngritur, si një shenjë për treguar që një lutje e fuqishme mund dhe ligjet e fizikës, një njëri që nuk beson, nuk i beson të gjëra. Prandaj dhe Shën Sofroni shkrua në hyrjen e kësa jetë e këto, shumë njerëz thot që kanë besim të pakët, ose besim të dobët, kanë vështirë të besojnë jetën e kësaj, sepse i duken si mrekulli që nuk mund të ndodhin. Pa ta njerëz që kanë besim të këpërendia, është shumë letë për të besuar. Sepse nëse ne besojmë që ka një Zot, pse duhet kemi dyshime që Zoti nuk mund të bëjë këtë gjëra? Zoti mund të bëjë çdo gjë që është e pamundur për ne. E në jetën e kësaj pikërisht këtë gjë bëri, duke na dhënë një shembull që kemi kuraja. Sa do të jetë njeriu mëkatar, nëse do kthehet, Zoti do e pranoj. Asnjë mëkat, shkruan Shënjan Gojarti, nuk e mund dot dhëmshurinë e Perëndisë. Ajo që në dëmtone është pikërisht pa fuqia jonë për të rëfyër e për të penduar. Një shpirt i penduar është një shpesher, një shpirt që është i përullur, një mëndje krenare nuk pendohet, a i ndështë a do zemrohet, edhe në qëfëse i qërton një krenare, a i do zemrohet. Nëse Zotit do kishtë ndalur një krenare më stu të në kish, a i do zemrohet kundër Zotit, jo kundër vetës ti, sepse krenari nuk e driton kundër vetës, po e driton kundër të tjerëve. Vetëm një shpirt i përullur pendohet realisht. Dhe në shkrimin e shenjtë, përmendet pak, në historinë e kishës, janë dy raste pendimesh të dy njerëzve që tradhtuan Krishtin. Pietri e tradhtoi në moment, kur u trëm, e tha nuk e njoh këtë njeri. Edhe Juda e tradhtoi atë. Po Pietri u pendua thellë, dhe në ungjill thohet që qau hidhur. E pendimi i tij u pranua nga Zoti, dhe jo vetëm Zoti e fali, po e ngriti duke e bërë korifeun e apostujve, ndërsa Juda dhe Juda u pendua, po ishte pendimi i krenarit. Pendimi i krenarit është që kalon në dëshpërim shumë të madh, edhe vari vetën. Kur njeriu është krenar edhe bën një mëkat, pendimi i tij është një pendim i dëmshëm, sepse i kalon në dëshpërim shumë të thellë, duke thënë që si arrita unë ta bëj këtë gjë. Nuk e njeh dobësinë e tij. E ka vështirë ta pranoj dobësinë njerëzore. Shenjtorët ishin njerëz që e njohin këtë gjë, e pranuan dobësinë e tyre dhe ju lutën Zotit që të ndihmonte, e duke bërë një jetë pastër, Zoti i fuqizoi dhe i shëroi. Çdo njeri është i dobët nga natyra. Edhe Zoti na porositën në ungjill na thotë keni kujdes, thot, sepse shpirti është i gatshëm, po trupi është i dobët. Dhe nëse ne do jemi të përulur, do e pranojmë këtë gjë. Edhe nëse bijem do ngrihemi përsëri, nuk do kalojmë dëshpërim. Të gjithë etrit e kishës, të gjithë shenjtorët i kanë thënë këto fjalë në forma të ndryshme, që mbaje mendjen tënde në ferr, po mos u dëshpëro. Vajto për mëkatet e tua, po mos u dëshpëro, sepse Zoti është zemërdhëmshur. Dhe historia e shërmarisë së Egjiptit pikërisht na tregon këtë gjë, dashurinë pa kufi të Zotit, sepse Zoti nuk do vdekjen e mëkatarëve, po do që të kthehen e të jenë përsëri gjallë, thotë shkrimi i shenjtë. Prandaj këtë ditë le të shikojmë veten tonë, sepse ne i përmendim këto jo vetëm thjesht për treguar një biografi të dikujt tjetër, po i tregojmë si një shembull për jetën tonë. Sado gabimet kemi bërë, le të kemi besim tek Perëndia e le të kthehemi. Zoti jo vetëm që do na pastroj e do na shëroj, po do na veshë me rrobën e ndritshme, siç thohet në historitë e shenjtëve. Pendimi është dera që hap Perëndin. Në përmjet pendimit në realisht mund të jafrojmë i Zotit. E në përmjet pendimit në mund të realizojmë edhe pastrimin tonë shpirtëror. Një njëri që mendon që nuk ka nevoj për pendimin, është një njëri që nuk kupton. Prandaj dhe ju them unë shpesherë këtë fjalë të Shënjan Gojartit shumë njerëzve, ju kam thënë këtu dhe përsëri për ta ilustruar këtë gjë. Ju tha një herë në Antioki, njerëzve që ishin kish, këto fjalë. Nëse dikush nga ju mendon se është i drejtë, le dalë jashtë nga kisha, unë s'kam ungjill për të drejtën. Çfarë do të thonte shenjti me këtë fjalë? Do të thonte që ungjilli është një mjekim,
e mjekimi është për të smurët. Për sa kohë mendojmë se jemi drejt, ne nuk e marrim mjekimin. Vetëm kur kuptojmë që jemi të smurë, ne do e kërkojmë mjekimin. E duke e kërkuar më Zotit do në japi, e duke na i dhënë, do në shëroj nga çdo e keqe që mund kemi ne, e do në ndriçoj shpirtërisht për veten tonë edhe për njerëzit që janë rrotull nesh. Amin.